Ne flasim për tematika të ndryshme her pas here, kështu që nuk do na bëj habi cila do temë që ne zgjedhim. Pikërisht dita e sotme flitet për intelektualet, sepse është një temë kaq e diskutuar. Shpesh herë flasim dhe themi se është paksa e kushtueshme kjo pjesë, por megjithatë unë nuk do jem vetëm për diskutuar për këtë temë, sepse se sa kushton të jesh intelektual sot, do bëhet me anë të një bisedi që do kem dhe shumë kënaqësi për të folur me të, me Jessica Maci. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Adelina. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën, edhe të uroj një fillim jave kështu të mbarë dhe plot energjisë që ke këtë mëngjes. Urojmë një soi edhe për ty dhe faleminderit që je me ne këtë mëngjes. Unë dua të dal direkt në temë dhe të të pyes se si mund ta kufizojmë dhe përkufizojmë tamam të japim atë definicionin në fjalës intelektual ditët e sotme. Po, faleminderit fillimisht që sillin vëmendje në këndin e Adelinës, sillin vëmendje tematika kaq interesante dhe tematika që nuk diskutohen shpesh, qoftë në ambientet tona po e quaj akademike, po jo vetëm, është edhe më gjerë se kaq. Intelektualiteti lidhet shumë edhe me ambientin dhe kontekstin në cilin ndodhemi, sigurisht në kontekstin vendor dhe kohor. Nëse do flasim për aspektin e një kontekstit shqiptar, është pak i varur nga periudhat historike, do thoja unë. Pra, termi intelektual në kohët për para viteve 90 dhe pas viteve 90. Intelektual, kur ti sa po e dëgjon, pa tjetër lidhet me diçka prestigjet, lidhet me diçka që pa dyshim ka një lidhet me një hershme me pozicionin, statusin në cilin ti ndodhesh, ndoshta edhe deri diku edhe investimi që ti ke bërë për të arritur, për të patur këtë status. Por në qëndër të saj shëndron pa dyshim mendja, dija, intelekti, mënyrë se si ti e ke arritur të elaborosh pak më shumë pjesën në arsimime dhe ta ndërturësh atë me eksperiencë. Kështu që unë do ta ndërturja në fusha të ndryshme, pra varet nga konteksti në cilën ti ndodhesh, sikurse edhe në fushën në cilën ti elaboron. Pra intelektualiteti mund ta lidh shumë pjesën e shkencës, artin, muzikën, kulturën dhe në fokus fare që ka arsimin, edukimin, që nuk janë shumë të ngjashme, janë shumë të ngjashme një ditë, por nuk janë asnjëherë e njëjta gjë. Pra shumë herë gabohet midis perceptimit të një arsimimi dhe edukimit që nuk lidhen specifikisht ngushtë me njëra tjetrën, por që janë, do thoja, të rëndësishme dhe komplementare. A mendojnë që është i aksesueshëm për këdo, pra a varet edhe mbase momenti financiar në të cilin ata ndodhen për të bërë intelektual? Po, pyetja që ti bërë në fillim në fakt ishte shumë interesante, që është kushtueshëm apo jo. Unë do thoja që nuk është diçka që ti jepet falas. Në absolutisht nuk t'jepet falas, ka një kosto si emocionale, pra sentimentale, ka një kosto gjithashtu edhe financiare. Më rëndësishme në fakt është kjo e dyta, sepse të jep aksese në shumë elementet të tjera. Kështu që do thoja që një budget shumë i mirë ekonomik të jep aksesin edhe në një fush më të gjërë për të elaboruar në aspektin intelektual. Pra, nëse marim rastin në kryesor të saj, janë në udhime, faktit që ti mund të lëvizësh në ambientet të caktuara, të cilat të ndihmojnë të shtosh akoma dhe më shumë pjesën e formimit tënd. Më pas, nëse flasim për internshipe, për trajnime, për formime të tjera, patjetër që futen tek pjesa e kostos. Megjithatë, unë shndroj më shumë pjesës tjetër, që të jesh intelektual varet nga shumë komponentë që nuk lidhen domosdoshmërisht me paratë, ato që përmendët edhe ju në bashkëbisedimin tuaj. Të jesh intelektual varet pak edhe në aspektin e formimit të ndoshta të preardjes, të trashëguar, pra diçka e trashëguar, diçka e lidhur me kushtet e familjes, sikurse edhe me formimin. Pra nuk e heq pjesën e arsimit aty ku unë elaboroj shumicën e kohës, por që do thoja që është një temë shumë komplekse për ta lidhur vetëm me paranë. Është në formën e një zinxhiri, pra ka disa halka të cilat shohin deri në rezultatin final, atë të formimit total të intelektit të personi. Në krye të herës, dhe pak më parë që her pas here ngatërrojnë arsimimin dhe të qenit intelektual. Sa mjafton një arsimim i mirë në fakt për të bërë ose për të qenë afër këtij termi të tillë që mbase diskutohet kaq shumë sot? Po, diskutohet shumë edhe në fakt edhe është pikë kryesore në çdo tavolinë akademike në cilën unë ndotem. Arsimimi, do thoja, Adelina, është si një instrument, pra është çelësi kryesor kyç i cili të çon drejt rezultatit final. Pra rezultati final është të kesh një formim të mirë dhe të intelektit, por jo vetëm, edhe të ambientit ku ti funksionon edhe e shtrin aktivitetin tënd. Arsimimi është pika kyçe. Unë do thoja është porta hyrëse drejt formimit plot të një do
thoj një karriere rrethuar me intelektual dhe jo vetëm. Intelektualiteti në fakt lidhet shumë edhe me pjesën që ti se sa investon në këtë gjë, se sa ti e sheh afatgjatë pjesën e këtij investimi. Dhe do thoja që arsimimi është një mënyrë shumë e mirë për të investuar afatgjatë. Çfarë duhet të them me këtë? Që zakonisht në Shqipëri, sepse unë jam aktualisht ndodhem në Firenze dhe ku erit shpesh me kontekstin atje, më sjell ndërmend faktin që familjet shqiptare në fokus të tyre kanë arsimimin. Pra, nëse të kujtohet dikur që thonin nëse ne kemi një vizion për fëmijët tanë, është që ne t'i arsimojmë ata. Arsimimi ka qenë një pikë kyçe në gjithë, do të thoja, historikun familjar të popullit shqiptar dhe do të thoja është një gjë që është trashëguar shumë me vlerë sot, sepse të hap dyert në shumë rrugë të tjera, por nuk është i vetmi që ndihmon në formimin e intelektit, nuk është i vetmi që ndihmon intelektualët të jenë suksesshëm. Për poshtë arsimimit, një nga gjërat e rëndësishme që do përmendja Adelina është eksperjenca, e cila ndonjëherë nëse e ke dëgjuar thonë që është e barazdeshme me çdo gjë, pra pa pjesën e eksperiencës në mes arsimimit do ishte i paplot. Kur flas për pjesën e eksperiencës, flas pjesën praktike të saj, të vendosësh në prakticitet çdo gjë që ti ke mësuar dhe je prekur deri më tani. A mund të themi se pavarësisht të gjitha sfidave financiare që mund të ketë dikush, a ka mënyrë autodidakte për të mësuar edhe për të bërë një intelektual, pra nëse ata vendosin të zgjedhin vetë të kenë një literaturë fikse që mendojnë se është e duhura për të bërë ekspert të fushës derisa të kalojnë në një stad tjetër? Po, në ditët e sotme në fakt do thoja që ka mënyra të lehtë alternative për të arritur deri në këtë rezultatin final të qenurit pjesë e një pozicioni të rëndësishëm. Kur them të rëndësishëm, nuk e them fakt lidhur me prestigjin dhe statusin, se sa me pjesën e aksesit dhe formimit personal. Pra ka të bëjë shumë me të vetplotësimin, atë që ti ke për synim gjithmonë të arrish dhe mendoj se këtu bijem dakord të gjithë që një nga pikat kryesore të vetëpërcimit të individit është çësia drejt dijes, çësia drejt informacionit, çësia drejt të res, gjithmonë asaj të paarritshme ndonjëherë dhe drejt të vërtetës. Kështu që do thoja që padyshim ka një lidhje të drejtë për drejt pjesa e arsimimit, por në këtë pikë do thoja që jo. Pse jo, e them jo drastike, sepse sot jemi në ditën ku është e pajustifikueshme të mos kesh akses drejt gjërave të reja, drejt inovacionit, sepse teknologjia është një nga komponentët kryesor në të cilën ne mund të fusim si element këtu. Unë në Fakultetin e Shkencave Sociale për 2 vite kam dhënë lëndën tematikat kryesore që lidheshin me median e komunikimin politik ndjes dhe këto dy komponentet kryesor, media dhe komunikimin politik, të japin mundësi që ti me anë të teknologjisë, me anë të medias, me anë të informacionit, internetin ti të aksesosh në burime që ndoshta më parë për një pjesë mirë të intelektualve të dikur që ishte pa aksesueshme, ishin informacion ekskluzive, ishin informacion të cilat nuk përfaqësoheshin nga askush dhe nuk shpaloseshin në publik. Kështu që padyshim që do thoje që në këtë rast në ditët e sotme aksesin internetit mundëson një element të pa justifikueshëm për mos marë pjesë në diskutimet të shumë. Dhe si që do thoja Adelina dhe diçka tjetër, që në ditët e sotme përveç informacionit teknologjisë ka shumë klube. Një ndër to në cilët unë dhe kolegët e mija kontribuojnë vazhdimisht, ka klube feministe të librit, ka klube jo vetëm feministe, po ka klube sociale të ndryshme në cilët ti mund të aksesosh, të marrësh pjesë dhe të angazhohen dhe në këto klube sociale ti të informohesh, të zhvillosh pak më shumë pjesën intelektuale tëndën dhe jo pse jo të bësh pjesë e një zinxhiri i cili lidhet menjëherë me figura të shumta intelektuale. Kështu që do thoja që ka mënyra shumë alternative në cilën ti mund të aksesosh në këtë pjesë. Kam përshtypjen se për shkak edhe të eksperiencës juaj si pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale jeni në kontakt të përhershëm edhe me studentët duke i parë se çfarë bëjnë ata për të rritur më shumë. Konkretisht, si mendoni ju, cilat janë hapat që i duhen një të riu për të qenë i tillë, për të vazhduar një rrugë? Për shembull, të gjitha këto trajnimet që mund të bëhen apo klubet, siç po e thonit pak më parë, çfarë rrugësh duhet të ndjek? Këshilla mbase që mund të ndihmojnë këto. Mendoj që hapi kryesor është të jeti hapur ndaj mundësive të reja. Shumicën e kohës dhe në bisedimet me studentët që kam patur në Shqipëri, janë pak të kufizuar përsa i takon mundësive që nuk lidhe në mënyrë të drejt për drejt me përfitimin ekonomik. Është ajo që ti the që në kryet e herës që është të kushtuash me tjesht intelektual. Por ka, si që ta është, ka mënyrë alternative të shumë të cilat të japin akses të pa
ndoshta të pakushtueshëm, do thoja, pa asnjë lloj përfitimi ekonomik, thjesht përfitim emocional vetë plotësues. Internshipet janë një ndër mënyrat në cilët studentët i përdorin shumë për të aksesuar drejt informacionet të cilat ato e kanë të kufizuar në Shqipëri, sikurse edhe Erasmuset apo programe të shumta që jepen në të gjithë fakultetet në fakt të Universitetit të Tiranës, në të cilat studentët kanë patjetër mundësi të bëhen pjesë, të kontribuojnë si për shoqërinë shqiptare, por jo dhe vetëm. Unë kam raste plot të kolegëve të mi, të cilët thjesht nga programet e caktuar Erasmusi dhe jo vetëm në Fakultetin e Shkencave Sociale, në Departamentin e Shkencave Politike, kanë arritur sot të kenë pozicione shumë jashtë Shqipërisë, po them edhe duke përfshirë këtu edhe eksperiencat të shumta në Parlamentin Evropian. Kështu që do thoja që nga një vizion shumë afatgjatë mund të arrihet nëpërmjet mënyrave të shumta, por përveç internshipeve, përveç pjesës së klubeve sociale që unë përmenda, janë dhe nisma dhe pjesa e të qenurit aktiv në shoqëri. Këtë komponente shoh pak në mungesë, Adelina, shoh pak të lidhur edhe ndoshta me pjesën politike. Ndonjëherë politika nuk është e lidhur domosdoshmërisht me pjesën partiake në Shqipëri, por shumicën e kohës është fatkeqësisht, dhe fakti që të jesh pjesë aktive shoqërisë, shumica e studentëve lidhen edhe me pjesën e partive politike. Kështu që për mos kaluar në këtë pjesë politike, do thoja që edhe të qenurit aktiv, të demaskosh shumë gjëra, të jesh një zë për shoqërinë, është gja një nisje shumë e mbarë. Her pas herë, faktikisht kam dëgjuar që kryesisht studentët dhe brezi që aktualisht po studion në fakultete, gjykohet në një farë forme sikur nuk kanë dëshirë dhe ai shumë të mësojnë. Dhe ndaj dua të përfitoj nga rasti për të pyetur ju që jeni në kontakt, si e shikoni ju këtë brez tani? A kanë atë dëshirën për të mësuar edhe për të zhvilluar sa më shumë? Po, pa tjetër do thoja, të jemi realistë, do thoja e kanë dëshirën për të studiuar, për të ecur përpara, pa tjetër kanë dhe vizione shumë afatgjate. Ajo që më surprizon mua është pjesa e një sa kushtueshme është të jesh intelektual në Shqipëri, siç është dhe matematika, po sa kushtueshme është të jesh dhe student. Domethënë, do thoja që kufizimi vetëm i tyre mund të jetë pjesa e mundësive ekonomike që të themi të vërtetën, të gjithë dimë që në Shqipëri është shumë vështirë për sa i takon të përshtatet me një treg pune, sepse tregu i punës ka ndryshuar shumë formën e tij, është pak multidimensional, ka ndryshuar pak edhe me ndryhyrjen e teknologjisë në mes, por do thoja që ndonjëherë nuk e gjejnë veten atë treg pune, për këtë arsye detyrohen të kemi edhe këtë fenomenin e rrjedhjes së trurit, pra spostohen, largohen në një shtet tjetër, ndoshta duke mos gjetur veten, por gjithsesi unë atë që vlerësoj shumë është shkëndija e brendshme që studentët kanë. Të paktën në auditoret e Fakultetit të Shkencave Sociale, po edhe në komunikime me kolege të tjera nga fakultete të tjera të Universitetit të Tiranës, studentët kanë atë që ndoshta do thoja edhe në fakultete të tjera nuk gjendet. Është kjo pjesa e dëshirës së brendshme për të mbijetuar në çdo lloj forme dhe për të arritur synimin që ato kanë. Dhe këtë e bëjnë patjetër duke qenë shumë korrekt, duke qenë disiplinuar ndaj leximit edhe ndaj dijes, dhe duke qenë të hapur patjetër ndaj dijes. Në këtë fillim viti të ri akademik, unë do doja së fundit të kisha edhe një këshill mbase dhe urim për të gjithë studentët që jo vetëm ata që janë për herë të parë në fakultete, por edhe për ata që janë duke u zhvilluar kështu. Po, në fakt përkon shumë mirë. Kjo është dhe intervista parë pas një periudhe të gjatë shkëputje. Unë momentalisht ndodhem në Firenze, po gjithmonë jam në kontakt me studentët që ndodhen në Shqipëri dhe gjithkohës jam aty për të ndihmuar. Do ju uroja patjetër që të plotësohen të gjitha synimet që ata kanë dhe do ju uroja gjithashtu që t'i lehtësohet çdo ngarkesë vështirësi që mund të kenë dhe patjetër dhe t'i jap këtë mundësinë që në çdo moment me aq sa të mundem t'i ndihmoj me akses të caktuar në këtë, në intelekt, në dije, në informacione, do ta bëjmë me kënaqësi, por mbi të gjitha do t'ju uroj, Adelina, të kenë një vit akademik të qetë për sa i takon studimeve, edhe t'i plotësohen ato synimet që kanë për sa i takon arritjes së notave, internshipeve dhe jo vetëm, sepse e meritojnë. Unë të falenderoj shumë për të gjitha këshillat dhe mendimet e vlefshme që na solle këtë mëngjes.